të premte në mbrënje, më kanë thënë që kishte prerë fred arrestin Spaku apo Gjukata. Që Spaku ka firmosur dhe arrestin pra prokuror, prokuror, po. Për Vangjush Dako. Sigurisht që më duk një, është më vërtet një gjarë më madhe, për mua është personazhi më i rëndësishëm deri tani. Po. Personazhi politik më i rëndësishëm i ndaluar deri tani? Me ndikim, politik, ekonomik, ku duash, në gjitha botën, kam qenë në ka qelluar rasti, kam qenë disa ambiente që pasi ish ministri i brendshëm, nga më të pas, pra, pas, e më i rëndësishëm, dhe më them Vangjush Dako ulte në tavolinë 7 ministra aty dhe po do nga 7 në ata që merrem ne në Dubai. Në rregull, Vangjush Dako është njëri më i rëndësishëm me gjithë.